si thua është politikën, ose më mirë fushatat politike që ai drejtoi, edhe në kundërvënie ndaj zgjedhjes së Zotit Putin si presidenti i Federatës Ruse. Kështu që gravitacioni i tij politik opozitar erdhi duke u ritur dhe ai pastaj u vu në shinjestrën e mirë të administratës së lartë të Kremlinit. Dhe këtu kam parasysh helmimin e tij me Novichok në vitin 2020, i cili shpëtoi fal një trajtimi shumë të specializuar perimor dhe shpëtoi për një periudhë kohë, se praktikisht, të paktën edhe analizat e tjera thonë që vdekja e ti ditën e djeshme është pasojë atyre dëmtimeve shëndetësore që ai pësoi mbas atij helmimin në 2020-ën. Praktikisht. Jo vetëm aq, po përsëri ka aludime që përsëri mund të jetë goditur me elemente të tillë, po në forma nga plus, nga më të ndryshme. Sepse ashtu siç deklaroi dhe ëma e tij, ajo e kishte parë atë ditën e hënë të javës, të kësaj jave ku jemi, dhe ai tha ishte në një gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë që si thosh, diagnoza e dhënë të ëmës nga ekspertët ishte sindroma e një vdekje befasuse, të shpejt, që është një hera parë që ndigjojmë edhe si një